Pa gola në klinë në ndeshën kryesore të javës së 29 në Super League, ndërmje të skuadrës së Dugagjinit dhe Dritës. Pranmeje trajneri i skuadrës së Dritës, Arsim Fashi. Trener, jeni i kënaqur me lojën, apo sepse kishin iniciativën gjatë pjesës më të madhe? Kuptohet, me lojën jam jashtëzakonisht i kënaqur, jo edhe me rezultatin. Mundësit më të mira i patëm pjesën e parë, ato që nuk është fitzum. Masa edhe ndrimi i lejtarit na u imponu i qendërmbrojtësit. Po si do që tjetë, kjo është kanë njerë futbole, na e kemi ditë që këtu nuk do tjetë letë, me vetë faktin që Dugagjini vjen pas një serie shumë mirë të rezultatëve. Ka lejtar me mjaftë eksperiencë edhe që farë dore thone din me menagju edhe rezultatën, si do që tjetë na nuk arritëm me i marë pikët e pilota edhe kuptohet duhet me vazhdu me lujtë deri në fund për synime tona. Sa i përket kapitenit Limani, natyra e lëndimit mund tjetë serioze, pasi që humbët Faton Malokon, tani edhe me Limanin nuk është mirë për përfundim të sezonës, apo jo? Atë normal që nuk është mirë, shpesojmë, mos me qenë lëndimi serios, mi u ky ekipit, është një lejtar që normali duhet shumë skuadrës tonë, është një kapiten lider i vërtet, edhe kështu që i kësisoj, shpesojmë mos tjetë lëndimit këthet, vazhdojnë me kontribu në deri në fund të kampionatit skuadrës ti. Duhet li arshëm me Prishtinën, që ka përdi në atakim? Normal që kjo sezona pranverore është gjdo ekip ka synimet e qartat vetat, gjdo ekip është organizume në gjdo nivell dhe normal dalon prej sezonës vjeshtore. Edhe Prishtina normal me ndryshime që ka bo, normal ka rezultate pozitive, edhe kuptohet gjdo rezultat tjetër përveç fiturë, normal neve në lënë mëra pa drejtë synimet tona. Armend Dalku pranë nesh, trener, në basë reagimit që e pashtë në fond, më duke se unë datë të knaqër me një barazim kundër Dritës. Po, nuk diskutohet kundër lideri, normalisht duhet me kundi knaqër, mirë po, bi basë të asoj që a prodhun loj, kishë mundësi për të në shukë në shtarin, si në mësë minutët e fundit. Lojtëm shumë meqë mësët, jam shumë i knaqër me disiplinën më në lojës, sepse ka dy ndeshje po bëjmë jashtëzakonisht një ndeshje të mirë, po ashtu edhe kundër Prishtinës kemi bërë një ndeshje jashtëzakonisht mirë se për këtë anës taktike, ku edhe sot do pa domosdoshmë që ne dashëm kundërshtar të lëmë terren dhe t'i godosim me kundërshtim. Po domethënë po flas për pjesën e parë, kurse pjesën e dytë normalisht i bëjmë presion më të lartë dhe t'i vëmë vështirësi. Kjo ajo ndodhi. Ne thash se kishim mundësi për të shënuar golin, mirë po rëndësi ka që kundër liderit merrni pikë dhe jemi mjaft zakonisht kënaqur. Do të vazhdoni të përdorni dyshën Januzi Otogjon edhe në ndeshën kundër Llapit në pjesën e dytë apo do të vendosni që të startoni me ta? Po të shohim tash, domthonë kjo është një taktikë po themi kushtimisht që po e përdorim, mirë po edhe Januzi edhe domethënë Gjoni edhe Santos gjithmonë janë të gatshëm për ta filluar ndeshën ose për të futur nga stoli, kështu që ne po bëjmë mirë domethënë edhe kur futen nga stoli këta dy, po edhe nëse startojnë nuk është një gjë keqe. Ju të shohim domethënë gjatë ditëve në vijim deri te ndeshja rrodhës siç janë domthonë nga gjendja fizike edhe atë të vendosim.